Nuk jemi të akord! Nuk jemi të akord! Përfajsues të profesioneve të lira kanë protestuar të mërkurën për para kuvendit kundër ligjit që parashikon rritjen e pagesës së kontributeve shëqërore dhe shëndetsore. Ata thonë se ky ligji qonë në faliment dhe i detyron të i risin shmimet qytetarëve. Sigurisht që koston e kse rritje nëse do meret vendimi final. ta paguaj gjithmonë në pacient. Ne jemi këtu për ta kundështuar paketën e re fiskale që këta duan të miratojnë, sepse është një absurditet. Një ditë para votimit në Parlament të paketës fiskale, rezerva ka edhe Konfederata Industrive të Shqipërisë. Ajo kërkon që të shtyjet miratimi i ligjit që parashikon për jeshtimin nga taksat për biznesin e vogël me gjiro deri në 5 milion lekë, pasi këj veprim si pasaj ka nevoj të shëqërohet me akte nënligjore. Në të kundër thot konfindustrija, miratimi i ligjit do të sjetë pasoja të rënda për zhvillimin ekonomik, pasi afro 35% e biznesit të ashtë të qua e madhë është i gatshëm të shqyrtojt s'optimin artificial të aktivitetit për të shmangur konkurencën e padrejt dhe falimentimin.